Mi kthehemi në studio për të zhvendosur virtualisht pranë Partisë Socialiste, aty ku ndodhet edhe kandidati i kësaj force për Tiranën, njëkohësisht edhe kryebashkiaku i qytetit, Erjon Veliaj. Zotë Veliaj, mirëmëngjes, faleminderit për kohën. Gjoja Alma, mirëmëngjes, uroj një ditë mbar. Faleminderit juve për ftesën. Edhe për ju uroj të jetë një ditë mbar. Dhe unë po nis me një pyetje që ka të bëjë me vizionin tuaj për 4 vitet e ardhshme, keni qenë në krye të bashkisë për 8 vite, ka vepra të mira, ka dhe gabime në qasjet e shumë njerëzve, por ajo që mbetet një pikë pyetje është cila është ëndra juaj për 4 vitet e ardhshme në krye të bashkisë Tiranës. Në 4 vitet e ardhshme ne duhet mbarojmë gjithë punët që kanë nisur. Patëm sigurisht një ndërprerje të vogël, sidomos gjatë kohës së tërmetit të pandemisë, ku shumë prej burimeve të qytetit shkuan që të menaxhonin këto fatkeqësi dhe të rikuperonim këto humbje, siç ishin ndërtesa, siç ishin shkolla, siç ishin apartamente për ata që humbën apartamentet. Por unë besoj që tani që jemi rikthyer në normalitet, çmimet janë rikthyer gjithashtu në normalitet, ne mund të vazhdojmë punët që kemi nisur. Ne mund të vazhdojmë tani në të 7 lotet përfundimin e unazës së madhe që shiron totalisht presionin që ka trafiku i hyrjes në qytet. Ne mund të mbarojmë të dy terminalet e autobusëve, kemi mbaruar atë në Lundër dhe pritet ta hapim së shpejti, ndërkohë duam të hapim dhe atë në kthesën e Kamzës për të siguruar që në të dy portat e qytetit mbaron trafiku interurban. Ne kemi lotin e fundit shkollave, bëhet fjalë për dy site të ndryshme. Një është në zonën e Astirit ku kemi 5 shkolla, dy janë Ysberish, dy janë Kashar, dy janë tek brezi i parë mes autostradës dhe Lanës, dhe kemi dhe një sit tjetër tek liçeni i That, ku njëra është tek Kopshi Botanik dhe tjetra është tek Parku Olimpik. Me këtë lot fundit shkollave ne mbyllim përfundimisht të gjithë operacionin masiv të shkollave të reja në Tiranë. Shumë prej tyre kanë fituar çmime, po për mua çmimi më i mirë është çuna dhe gocat që po dalin me dhjeta, jo se ndërtesa është gjithçka, sepse ai që është i mirë kudo, po sigurisht që ndihmon një ndërtesë e mirë, si Sami Frashi, si Servete Maçi, si Shkolla Kosova, Vaçezela, Kristof Frashëri, Bashkim Fino, Luana Idaraga, shkollat në Kodërkamës, Kennedy dhe Nën Tereza, shkolla që mban emrin e kolegut ton të ndjer Andrea Stefani dhe Ardian Klosi. Kështu që në këtë sens jam vërtet krenar që kemi bërë pjesën më të madhe të këtij rrugtimi, po duhet ta çojmë deri në fund. Dhe ka disa projekte ikonike për të cilat jam gjithmonë i gatshëm të flas, që do të jenë le të themi vula e fundit e atyre ndërtesave ikonike të Tiranës, kryesisht tek bulevardi i ri. Zoti Veliaj, ndalemi një moment edhe tek trafiku, si një nga problemet e tjera të mëdha, mund ta quajmë jo vetëm të Tiranës si qytet, por edhe shumë qyteteve të Bashkimit Evropian. Është diskutuar shpeshherë për zgjidhje të mundshme, gjithashtu ju keni premtuar që do të ketë kursi të dedikuara për autobuzët për të patur dhe kursi më të shpejta. Nga ana tjetër keni quajtur qesharak premtimin e kundërshtarit tuaj për të patur një transport publik falas, cila mund të ishte zgjidhja e duhur. Zgjidhja e duhur është ajo që ne kemi propozuar me kolegët e Gizit, të cilët na kanë bërë ndoshta planin më të mirë që ka pasur ndonjëherë Bashkia e Tiranës për modernizimin e transportit. Dhe ky plan kalon në korsi të dedikuara të pandërprera tre linjat kryesore që kanë dhe volumin më të madh të transportit. Është linja Kino Studio Kombinat, është linja e Unazës dhe është linja e Tiranës së Re. Pra, praktikisht një kryq i madh me një rreth në mes. Janë tre linjat që kanë më shumë se sa gjysmën e volumit të pasagjerëve dhe kalimi këtyre linjave të dedikuara nënkupton që nëse Unaza merr 54 minuta do të shkojë në 27 minuta, pra përgjysmohet si kohë, dyfishohet si kapacitet, ne shkojmë nga 9000 pasagjerë në orë në rreth 20000 pasagjerë në orë dhe sigurisht rritet edhe shpejtësia nga 9.5 km në orë që jemi sot në 25 km në orë. Kështu që këto ndryshime janë gjëja më e drejtë. Unë në dallim nga tjerët nuk mund të bëj premtime sepse do të duhet që të hënën kur të kthehem prapë tek zyra e bashkisë në datën 15 maj do më duhet që t'i mbaj. Kështu që nuk e kam luksin, por nuk kam as mungesën e etikës që të them gënjeshtra apo gjëra që nuk realizohen dot. Siç e kam thënë edhe herën e fundit që ishim bashkë, detyra jonë është t'i shërbejmë të gjithëve, jo t'i pëlqejmë të gjithëve. Kështu që është më mirë të themi të vërtetën çfarë mund të realizohet, sepse besoj kështu mund ta shohim njëri tjetrin në sy edhe mbas ditës zgjedhjeve. Kryetar, një e vërtet e hidhur është se televizionet tuaja na quajnë vendi që s'ka tren dhe nuk kemi metoda, po themi, klasike për të nevojshme. Nuk kemi tren ende, ndonë se ka një projekt, po themi, jashtë qytetës, por trami, tramvaj e shumë e shumë, ndoshta jo metroja, sepse ka një kostë relativisht shumë të lartë, por apo mendohet në plana fatgjatë për një nga këto element që në Europë konsiderojmë bazik të transportit?
Ne këtë javë do të kemi një inspektim për të gjithë hekurudhën e cila tashmë është popunohet në zonën e Vorës, pra po jafrohet Tiranës, bashkë me Ministrën e Transportit Belinda Ballukun. Gjykojmë që ai tren i cili lidh Tiranë-Durrës, po dhe me segmentin me një degëzim drejt Rinasit, ndihmon absolutisht Tiranën. Sigurisht që stacioni bazë do të jetë aty ku te kthesa Kamzës, terminali i autobusëve me terminalin e trenit do të kryqëzohen për atë që ne quajmë transporti multimodal. Ndërkohë vetëm për pjesën qytetase tek bulevardi i Ri, siç e keni vënë re, është ruajtur kursia, kështu që tani që treni po vjen nga Vora ose të paktën Hekurudha traseja po vjen nga Vora në drejtim të Kasharit. Tashmë që Bashkimi Evropian dhe Berzhi i kanë dhënë financimet e tyre bashkë me qeverinë shqiptare, unë besoj që ky është një lajm i jashtëzakonshëm dhe besoj fort që më shumë se sa ngutja e fushatës, qytetarët do kenë mundësi ashtu si me Belindën inspektuam traset e 7 loteve të autostradës Unazës Madhe, do të kenë mundësi të shohin me sy të tyre ku jemi me progresin dhe unë besoj që në kohë rekord ne do të kemi rikthimin e stacionit trenit në Tiranë, kryesisht për segmentin Tiranë-Durrës dhe Tiranë-Rina. Sigurisht Bashkia e Tiranës nuk është përgjegjëse për çfarë ndodh në bashkinë qytete të tjera, do duhet që dhe bashkitë e tjera të ofrojnë të gatishmëri të bashkëpunimit me qeverinë dhe ky është rasti tipik ku qeveria është aleate, nuk është armike e bashkive dhe në këtë sens kjo është një formulë ku fitojnë të dyja palët. Bashkia bën terminalin e autobusëve, qeveria të trenit në kthesën e Kamzës dhe pastaj vetëm për segmentin qytetas, pra jo mallrash, për të ardhur tek bulevardi i Ri. Kjo është më e bëshme tani sepse është dhënë tashmë fondi dhe ka filluar implementimi, sesa një projekt tjetër siç do ishte metroja, e cila për sa kohë që Shqipëria nuk është ende në Bashkimin Evropian, nuk ka mundësi të subvencionimi të një kosto kaq të lartë. Kostoja e, pra nëse kostoja e autobusit falas, e cila si filozofi nuk funksionon se aty është Shkodra mund ta kishin bërë falas dhe të na tregonin si bëhet. Po nëse kostoja shkonte 90 deri në 110 milion euro në vit për të subvencionuar autobusin falas, i cili nuk ul fare makinat, se ai që ka makinë nuk është se po paguan naftën 2000 lekë dhe po kurse ka 40 lekë në autobusit. Qartazi do një tjetër lloj komforti. Kështu që si eksperiment quhet tashmë i dështuar atij ku është provuar, përveç se vendeve shumë të pasura, ku tashmë ka qenë subvencionuar 90% dhe më shumë kushton kostoja administrative sesa kostoja e subvencionimit. Ndërkohë, po të shikosh rastin e Greqisë, rastin e Selanikut, ka rreth 20 vite, 2003-2023 që flitet për metron e Selanikut, pra dhe një vend që është në Bashkimin Evropian, është vërtet një kosto e pa imagjinueshme. Pra për të bërë një krahasim, nëse autobusi falas do kushtonte 110 milion në vit, metroja kushton 250 milion për 1 kilometër. Kjo do thotë që është e mundur për vendet që janë bashkuar Bashkimit Evropian për të investuar vetëm pasi bëhen pjesë e fondeve të ristrukturimit dhe mund të kemi pagesa të tilla. Kështu që në një farë mënyre ky lloj transporti kaq i kushtueshëm do jeti mundur aq sa më shpejt ne i afrohemi Bashkimit Evropian dhe mund të përfitojmë dhe të kemi akses në këto fonde. Projekte kemi padyshim, por unë besoj që është më e rëndësishme të themi të vërtetën për këtë moment sesa për 5 vota më shumë, 5 vota më pak të bëhemi gazi botës. Unë kam ndërmend që të hënën t'ju shoh prapë në sy edhe të fillojmë punën dhe të vazhdojmë punën për gjëra që janë të realizueshme dhe të bëshme. Zotë Veliaj, do ta kaloj bisedën tek çmimi i apartamenteve. Në fakt është pyetja, është hera e tretë që unë e bëj këtë pyetje për shkak jo se nuk e kam kuptuar përgjigjen tuaj, por është një pyetje që mbetet shqetësim për shumë qytetarë dhe shumë të ri të Tiranës. Çmimi i lartë i apartamenteve, ju e keni shpjeguar më së miri, keni thënë që Tirana është bërë një qytet i lakmueshëm, gjithashtu janë vetëm 7% e popullatës në Tiranë që nuk e zotërojnë ende një banesë, janë kreditë buta dhe gjithçka tjetër, por ndoshta duhet bëhet më tepër punë në këtë segment sepse në 5000 të paktën që ne jemi, 4 prej nesh po largohen për shkak se nuk e blejnë dot një apartament në Tiranë. Statistikat na tregojnë që Tirana vetëm rritet dhe ndërkohë nuk ka asnjëri në situatë rruge. Kjo do të thotë që edhe për ata që spërballojnë një apartament, është Bashkia e Tiranës që subvencionon qiran. Ju kujtojnë në mbledhjen e fundit të Këshillit Bashkiak ne paguajmë të gjitha aplikimet që janë për bonusin e qiras, pra diferencën mes çfarë mund të përballojë xhepi i dikujt që jeton në Tiranë dhe çfarë është çmimi i tregut. Kështu që Bashkia e Tiranës është ndoshta e vetmja bashki që e bën çdo muaj këtë lloj pagese dhe me kontrata një vjeçare për gjithë ata që kanë nevojë të ndihmohen. Për ata që duan të marrin bonus qiraje. Ndërkohë që për ata që duan të blejnë një apartament, Bashkia e Tiranës është operatori sot numër 1 në treg, më shumë se të 60 bashkit të marra bashk për të ndihmuar një familje të re. Por sot tregu na tregon që ka
segmentizim. Fjala vjen isha në, si që ndoqë dhe dje, në zonën e Astirit, edhe aty ka segmente ndryshme tregut. Ka shpi që variojnë nga 700 dhe 900, nga 900 dhe 1.1, nga 1.1 dhe 1.5 dhe nga 1.5 edhe sipër. Kjo do thot që nuk mund ndaloj kryetari bashkisë Tiranës, ambasadën e Izraelit, që të marri këtë kullën gjithur këtu tek kisha ortodoxe, qartazia i shteti ka mundësit, kështu që nuk jam unë që bëj llogaritë se çfarë mund të përballoj një ambasadë ose një misioni huaj ose një kompani huaj ose një turisti huaj. Nëse dikush do të rri në hotel me pesyje, unë sjetoj në hotel Tiranë, çdo kryetar bashkie rri në shtëpinë e vet, në qytetin e vet, por në hotelet me pesyje si bëj unë llogaritë kush rri ke Marioti. Qartazi, një pjesë e madhe është e ambasadës amerikane, pjesë tjera janë biznese, për sa kohë që tregu ofron dhe hostele, po dhe hotele me pesyje, dhe për sa kohë që tregu ofron dhe shtëpi për një familje që sapo ja ka filluar në Tiranë dhe po mundohet le themi të bëj hipotekën e parë, të marrë kreditën e parë dhe bashkia është aleate e kësaj familje që ditën e parë dhe këtu bëhet fjalë dashur për rreth 1000 ca familje në vit. Pra bëhet fjalë që 1/8 e apartamenteve në treg e lehtëson bashkia e Tiranës. Për ata që pastaj janë nivel më i lartë, për sa kohë që Banka e Shqipërisë na tregon që po aksesohet tregu bankar, 50% të këtyre blerjeve, në 35% është vlera që merr një familje tiranase për palatin ose për ndërtesën që ngrihet aty, e cila nuk kalon fare në sistemin bankar, është një marrëveshje notariale, ku pronari i tokës merr përqindjen e vet dhe sistemojnë gjithë ato kurora që mund të jenë krijuar në atë familje deri dje në shtëpi prej qirpiçi, dhe 10-15% pjesa tjetër janë nga emigracioni. Njohim shumë shqiptar, gjithë ne, miq të anë, kushëri të afërm, që me paratë dhe kursimet që kanë bërë jashtë duke punuar, kanë blerë një apartament të tyre. Ndërkohë, ajo që vëmë realma që është rritur në mënyrë të jashtëzakonshme numrit huajve që jetojnë në Tiranë. Kemi sot shumë italian, shumë polak, kemi sot në Tiranë rreth 1300 qytetar nga Ukraina, të cilët kursimet e tyre kanë blerë një apartament duke ditur që lufta dhe mund të vazhdojë, por gjithsesi investimi në një apartament në Tiranë është një investim që ka apo s'ka luftë në Ukrainë, një vend mesdhetar dhe një qytet që po ecën kaq shpejt përpara si Tirana, është gjithmonë një investim shumë interesant edhe për dikë që vjen nga jashtë. Tani në vitin 92 dashur prindrit tan morën një vendim. E duam Shqipërinë si gjithë Europa, nuk ka më komunizëm, ky është një kapitalizëm. Dhe që prej atij vendimi që morën prindrit tan në 92-shin, në treg funksionon parimi kërkesa dhe oferta. Dhe aty ku puçet kërkesa dhe oferta, përcaktohet çmimi sigurisht sipas secilës kategori. Fakti që Tirana sot 20% e ka në çmimin e ulët fare, rreth 40% e ka në çmimin le të themi mesatar, 20% tjetër e ka në çmim të lartë, vetëm 20% është le të themi ato apartamentet e luksit. Unë besoj që pyetjen kush i blen apartamentet duhet ta bëjmë për këtë pjesën këtu në mes, fillim dhe mes, jo për atë që janë le të themi më të pasurit, ku qartazi në kapitalizëm ka disa njerëz që janë bërë milionerë, ka disa njerëz që janë drejtor bankash, drejtor kompanisë nafte, drejtor kompanisë sigurimi, qartazi ka një segment. Po gjithashtu edhe paraklimi. Po për këtë, Alma, unë do isha shumë i kujdesshëm, se spari bëhet fjalë për vendin tonë. Edhe unë besoj që të themi që ka parakrimi pa thënë emrin, kush i ka këto parakrimi, unë besoj që pa dashje i bashkohemi një kori që shan vendin e vet, po pa një prov. Unë jam këtu në qendër Tiranës. Nëse logoja që u vu Interkontinentali, që është brendi më i madh amerikan, është para krimi me Ram Gecin, nëse ti e di këto, duhet ma thuash dhe mua. Nëse Gran Melia, që është logoja e më e madhe e hotelerisë spanjolle, po flasim gjithmonë për Valesa, nuk po flasim për hoteleri, dhe u referohemi atyre njoftimeve që tregojnë një shtëpi që shitet 200.000 euro dhe blerja bëhet për pak sekonda. Alma, të kuptoj për këtë. Ajo që ndodh është që blerja bëhet për pak sekonda kudo. Pra të kesh parasysh që Century 21, Remax janë gjitha online. Pra ashtu si që blen një palë syze ose një fustan online, ashtu blen sot edhe një apartament. Pra nuk është shpejtësia e blerjes ajo që e bën diçka kriminale, se jam i sigur që ti me një klikim blen një palë atlete mbasi të mbaroj kjo intervista. Por jo një shpi. Ajo që e bën është verifikimi, një sekond, ajo që e bën është e dashur është verifikimi nga policia. As unë, as ti si jemi policë, as nuk punojmë tek pastrimi parave, është shumë e rëndësishme e dashur që secili të bëjë detyrën e vet. Kjo nuk është një detyrë e kryetarit të bashkisë. Nëse ti ke një informacion, atëherë është shumë e rëndësishme, sepse unë besoj që është akt kriminal dhe të dish për dikë që është duke kryer një veprimtari kriminale të mos thuash. Në këtë sens, sa herë që unë marr vesh diçka, dhe sigurisht ka derra dhe mpyllin tonë, nuk ka pyll pa derra,
Unë sigurohem që me njerë marë drejtorë në policisë nëse nuk hasë që diçka nuk shkon. Po këtë duhet a bëjmë të gjithë. Të themi që këtu ka krim dhe mos t'i vëmë emër, unë besoj që është gjithashtu e gabuar. Dhe si kryetari bashkisë jam dhe fansi më i madh i qytetit. Dhe detyra ime është që të ruaj reputacionin e qytetit. Unë nuk e dëgjoj kur Sadikan ose në Londër apo Anne Hidalgo në Paris, që e sigur të garantoj që ka dhe para ruse dhe të oligarkëve, që e nisin ditën në mëngjes duke folur për krimin Paris edhe në Londër. Parimi është fol mirë të bëhet mirë, dhe përsa kohë që në qytetin tonë punët po shkojnë mirë, sa herë që kemi një informacion për një kriminal, është shumë e rëndësishme ta themi me emër mbi emër dhe të marrim telefon policinë, apo pastrimin e parave, apo prokurorinë e Tiranës. Kryetar, pse u nxitua të shtroheshin disa rrugë në Tiranë? Partia Socialiste ka qenë kritike, po themi, në të shkuarën edhe me Sali Berishën, për shumë, kur inauguronte segmente rrugore, dhe po, edhe unë bie dakord që është një formë gabimi. Ndërkohë, unë kam disa gropa këtu ke lagje, se jetoj shumë afër Vision Plus, dhe në këshin zirë jetën një 6 muaj, shqyqyr që erdhën zgjedhjet që ushtrua. Pati një strategji, çfarë po ndodh? Gjoj, nuk ka lidhje farë me atë, ka lidhje me faktin që në Tiranë, pavarësisht stinëve të klimës, ka dy stinë, gjatë kohës shiut mbillen pemë dhe gjatë kohës që del dielli shtrohet asfalt. Ajo që ne na ndodhi vjet është që shumë prej komponentëve me të cilët bëhet asfalti ose dhe investimet e reja, siç ishte rasti i shkollave, betoni, bitumi, çeliku, pra shumë prej investimeve që kërkojnë këto lloj materialesh, ishin të pamundura. Duke qenë se kriza që ndodhi me inflacionin e luftës në Ukrainë prej agresionit të Rusisë çoi në stratosferë shumë prej këtyre artikujve. Kjo do të thotë që në shumë prej garave që ne zhvilluam vjet nuk u paraqit asnjëri. Fjala vjen për shkollat në Astir, kur u trefishua çmimi i çelikut dhe i hekurit, apo kur u shumëfishua çmimi i bituminozëve që janë, le themi, lënda e parë me të cilët prodhohet asfalti, ishte e pamundur, dështuan garat sepse me drejt një investitor thotë, unë s'mund të paguaj trefishin nga xhepi përsa kohë që ju keni përcaktuar një buxhet që ishte hartuar përpara luftës. Kështu që ajo që bëmë është kursyem të gjithë fondin e këtyre ndërhyrjeve vjet dhe po bëhet si vjet tani që çmimet janë kthyer në normalitet. Kështu që ka një shpjegim shumë thjesht dhe të garantoj. Pra s'është për qëllim elektoral. Pra këtu, dhe mbas po ta po të jap një sfidë publike, në datë 15 një ditë mbas zgjedhjeve do takohemi sërish. E do shikosh që do jem prap darkave duke vazhduar me asfaltin, e do vazhdojmë kështu në qeshor, në korrike, në gusht, madje në ver edhe më shumë se sa tani, sepse lirohet pak qyteti. Një pjesë e madhe njerëzve shkojnë për pushime dhe qyteti ka më pak ngarkesë për të punuar me mjete të rënda. Okej. Okay. Një pyetje që shqetëson një pjesë të Tiranës nostalgjike, një pjesë të Tironcave të vjetër, një pjesë atyre që besojnë tek historia modeste e kryeqytetit ka të bëjë me kullën e Saatit. Kemi parë shumë qëndrime në raport me të. E dim që Tirana nuk ka arkitekturën më perfekte, më të përparuar të botës, por ka disa grinca originaliteti. Çfarë do ndodhë me kullën e Saatit? E përjashtoni mundësinë që ajo të zhvendoset? Sigurisht që e përjashtoj. Është, domethënë, aq sa mund të lëvizi Meka nga aty ku është dhe Qabja nga aty ku është, aq mund të lëvizi Kulla e Sahatit. Po për shumë prej këtyre dashnorëve të arkitekturës edhe të trashëgimisë, habitem si nuk than asnjë fjalë kur u doli shkolla Kosova ose kur pati një tentativë nga të njëjtit njerëz që politikisht protestonin për këto kauza, teksa donin të digjin sarajet. E si ka mundësi që nuk u tha një fjalë mirë kur bashkia bleu sarajet dhe qeveria, Ministria e Kulturës bleu dhe shpronsoi shtëpinë e Libovitëve, apo kur ndërtua pazari i ri dhe po ditë njerëz protestonin kundër kthimit në identitet pazari i ri. Kështu që xhoj, në këtë fazë unë nuk besoj që ka më njerëz naiv. Ata që ulërasin më shumë për trashëgimin janë autorët e shkatrimit të Tiranës. Edhe kur kujtoj djegjet që i ndodhin shkollës Kosova apo tentativën për djegje të Sarajeve, unë besoj që është evidente kush do të mbrojë trashëgimin për atë që është realisht trashëgimi, kush do të ndërtojë gjëra moderne aty ku nuk ka trashëgimi kulturore. Teatri i Vjetër ishte një kasollë tallashi që nga të gjitha qeveritë nuk ishte shpallur monument kulture. Ndë ndërkohë për sa i përket Sahatit, për ata që thonë nuk e shoh Sahatin, i bie të jenë të gjithë antarët e opozitës banorët e Torredrini, sa ishte i vetmi kënd nga e cili nuk mund të shihet Sahati. Pra duhet të jenë të gjithë pronar tek ai pallati Barez. Ndaj dhe kjo është hipokrite.
sepse un besoj që kjo është çështje pastaj shihesh. Po të shikosh sot është hequr skeleria e hotelit me pesyje mbas kullës së Hatit, një pjesë e pronës aty është e Bashkisë Tiranës, ku deri dje njerëzit punonin me kontejner, ka qenë një ferrishte e madhe mbrapa bashkisë, në arkivat e Vision Plusit, si një nga televizionat më të hershëm, jam i sigur që gjendet plot material për të treguar si kishte degraduar. Sot janë në gar dy kompani, Kempinski dhe Sofitel, për të marrë atë ndërtesë. Kjo pastaj është çështje estetike, po ti nga sheshi Skënderbej e shef njësoj sahatin. Disa duan sfondin Barez, Leçez, të Brindizit, të ati palati tipik italian të viteve 90 që ishte Torre Drini, për mendimin tim e shëmtuar, ndërkjo që kjo tantela e sfondit të Kempinskit apo Sofitelit më duket më originale, me gjitha ta presim të shojë deri në fund, por është ndërtuar në tokë private, i është kompensuar bashkisë qoftë edhe trotuari duke i dhënë metra katror që një pjesë urbanistikës bashkisë të punojnë atë në atë ndërtesë, dhe unë them që si për çdo gjë tjetër, koha na ka provuar që për te histeris tek kopshi zoologjik, tek liçeni, tek këndi lodrave, tek pazari, tek sheshi Skënderbej, tek bulevardi i ri, tek unaza e madhe në Astir, gjithashtu ne kemi provuar që me vizion dhe me shumë durim kemi dëgjuar të gjitha ankesat dhe kërkesat, kemi bërë gjitha debatet, në finale kemi bërë punë që do ngelen qytetit për qindra vite. Dhe zotë Veliaj, ju kemi parë të angazhuar për ditë për fushatën, jeni krenar për punën që po bëhet për garën e Tiranës, nga në atë tërësi është një kundërshtarin tuaj, dhe pse nuk kemi një debat publik mes të dyja palëve ku të përballen programet? Pse është kaq e vështirë? Jam shumë krenar për skuadrën tonë. Kemi pasur një fushat pozitive, sigurisht që detyra ma kërkon që të drejtoj edhe të kandidoj në Tiranë, por gjithashtu të jap një dorë edhe në Kamës, Kavaj dhe në Rogozhin, edhe në Vorë, që janë, le themi, bashki që vinë tradicionalisht nga djatha, po ku kemi shanse, kështu që ambicia ime është që të fitojmë ndoshta më shumë se sa gjysmën e këtyre bashkive, sepse besoj që ju kemi dhënë një provë se sikur qeverisë e majta ditë bëj qytet, ditë sjell rilindjen urbane, ditë pastroj, ditë ndriçoj, ditë menaxhoj asetet, ditë shtoj turizmin, ditë marketoj edhe ndërkombëtarisht vlerën e atij qyteti, kështu që jam vërtet krenar me çfarë kemi bërë me fushatën dhe besoj që do kemi surpriza edhe në këto bastione të djatha. Për sa i përket debatit, unë jam debat për ditë. E di që kemi 5 kundërshtarë, ju uroj të gjithëve sukses. Sigurisht të përfaqësoj Sali Berishën sot njeriu më të përjashtuar nga komuniteti ndërkombëtar, një persona non grata, më duket një mision i vështirë, kështu që s'po e vështirësoj edhe me debate për gjëra reale dhe serioze të qytetit. Ju thoni që fushata ka qenë pozitive, megjithatë ka patur disa elementë që në qasjen time janë disi të gabuara, ju thot hajdut, mashtrues, në adresë të ti kemi parë, po themi, edhe kunja, si shtuhet në gjuhën popullore, jo dhe ndryhyn, dhe ju jeni vetë një politikan që i keni vuajtur sunet politike. Mendoni s'ka qenë gabim nga të dy? O, as pak, Gjoj, të thuash gjëra të ndyra, të thuash dikujt kriminel, e mafioz, të sajosh muhabete me Iranë, me çifute, me lloj-lloj çudirash, që janë qarta zi shpifje, dhe s'kan asnjë të vërtet. Dhe nëse kanë të vërtet, me gjasa janë aleatët e Saliut, po koha duhet të rregoj miqtë kujt janë gjithë këta personazhe, unë s'kam asnjë ngut. Kjo është komplet tjetër gjë, se sa të refuzosh të bësh pjesë e Baltës, e ta trajtosh dikë me përkdheli, që të mos i lejosh vetes ti kthesh me të njëjtën monedhë. Dhe unë besoj që kemi qenë shumë elegant në këtë përgjigje, kur si kemi thënë dikujt vrasës, e mafios, e terrorist, sepse unë besoj që Berisha tashmë është i damkosur. Një njeri që është non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe do jetoj ditët e fundit të jetës me këtë damk, tashmë e ka mallkimin më të madh në botë nga ana politike mbi vete, kështu që nuk besoj që ka nevojë. Shmangja e këtyre epiteteve unë besoj që ka qenë vendimi i dur nga ne, sepse unë besoj që çdo njeri duhet të provojë gjën që thotë, e përsa kohë që ne tashmë e kemi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës atë përcaktim për Sali Berishën, del dhe të pronë, nuk ka nevojë për shtysën tonë. Tërko, Tirana ka qenë kryeqytet i rinisë, është i sportit, kemi parë shumë evente për të qenë të sinqertë finale sportive, grumbullime të mëdha kështu në radhë. Kemi lajme të mira për mbijim, çfarë do të ndodhë?
Shiko, vjet patëm një super përvojë. Tirana si kryeqyteti evropian i rinis, edhe nga kolegët tanë në Bruksel, u evidentua si qyteti që ka bërë menaxhimin më të mirë të këtij titulli në dy dekadat e fundit. Jam shumë krenar për këtë, edhe për çfarë treguan djemtë vajzat e Tiranës, një fytyrë perëndimore moderne, edhe që shumë veta që erdhën për atë sebeb janë rikthyer me familjet e tyre si turist apo si blerës pronë në Tiranë apo disa dhe janë zhvendosur këtu tani që kemi dhe lehtësirat atyre që quhen nomadët digital. Sigurisht gjatë kohës fushatës çdo aktivitet imi edhe shumë aktivitete sportive që ndodhin duhet ishin raportuar më përpara, kështu që një pjesë le themi nuk do të kenë po atë vizibilitet, duke qenë se është muaj i fushatës, po në 20 ditë do i rikthehem fuqishëm së kur aktivitetet sportive, do të jetë triathlona e Tiranës që do të zhvillohet tek liçeni i Farkës, aty janë garat në not, në ciklizëm dhe në atletik, pra dhe në vrap, ndërkohë që përgatitemi për maratonën e Tiranës, do të jetë kampionati evropian ose olimpiada universitare, pra shumë ekipe nga universitetet ndryshme të Europës do të vinë të garojnë në Tiranë, kryesisht do të jetë qershori muaj më i ngarkuar, do të ketë disa kampionate si taekwondo, si karates, si peshngritjes, i mundjes, sapo kaloi një kampionat evropian i bodybuilding, kështu që Tirana ka pasur aktivitete pafund. Unë sigurisht shoh pjesën sportive, mbi të gjitha shoh pjesën ekonomike. Të gjitha këto janë para që vinë në Tiranë, janë dhoma hotelesh, janë vakte që konsumohen, janë bileta që blihen. Kështu që jam vërtet entuziast për Tiranën dhe vitin që vjen do të jemi epiqendra e qyteteve të Ballkanit, sepse Tirana merr presidencën e B40, Balkan 40, që janë qytetet më të mëdha në rajon dhe duke pas presidencën Tiranë do të kemi një pafundësi delegacionesh e konferencash dhe kjo është arsye pse ne sapo hapëm një garë për sallën e re ose ambientin e ri të konventave dhe të konferencave në bulevardin e ri, duke pas parasysh që Pallati i Kongresave që tani është i rezervuar deri në fund vitit, pra qyteti ka nevojë për më shumë hapësira ku të zhvillohen seminare, konferenca, aktivitete, kongrese të shoqata me nga më të ndryshmet, sepse qartazi është një burim të ardhurash për qytetin përtej turizmit klasik, ku edhe tani mëngjes sheshi Skënderbej është plot me grupe turistësh që gëlojnë. Ndaj të them ditët më të mira i kemi përpara dhe mezi pres që sa të mbaroj fushata t'i hym një vrapi tjetër që është i aktiviteteve sportive për vitin Tirana, qyteti evropian i sportit. Zotë Velia, një pyetje të fundit, edhe nga ana ime, i drejtoheni me një mesazh grupit të elektoratit gri, grupit të pavendosur, ata që ndoshta janë indiferent dhe nuk gjejnë arsye të shkojnë drejt kutive të votimit? Alma, është sondazhet na tregojnë jo vetëm ku po orientohet fitoria, dhe për këtë jam vërtet i kënaqur, por na tregojnë edhe që numri i pavendosurve është gjithmonë edhe më i pakët. Unë besoj që ka një shpjegim për këtë numrin e pavendosurve. Fakti që ne përballë kemi një ofertë të personave non grata, të personave që sot nuk kalojnë dot aeroportin e Rinasit, le më të përfaqësojnë Shqipërinë më tej. Edhe të personave që ikën nga detyra 4 vite, shumë e vështirë sot të kthesh dhe të kërkosh votë në një qytet që nuk të fal si Tirana, që e ka stekën shumë lart nëse 4 vite ke marrë mungesë. Një fëmijë i vogël nuk vonohet dot 4 minuta në shkollë, jo më aq shumë në një aktivitet publik siç është bashkia apo parlamenti. Kështu që në këtë sens rënja e numrit pavendosur dhe caktimi i një shumicë të qartë që do që Tirana të shkojë përpara, sigurisht që më bën ndije mirë dhe inkurajoj të gjithë që t'japin opinionin e tyre dhe të marrin vendim dhe të shkojnë në kutit votimit dhe paka shumë të gjithë e din si që ka ndodhë dyert e tjera të gjithë e din fjalimin tim ditën pas do t'ju shërbejmë të gjithve si që kemi shërbyrë të gjithve në këto shkolla, në këto kopshe, në këto qerdhe, në këto apartamente të reja janë dhe të majtë dhe djathë në këto sheshe, në këto rrugë, në këto pazare, në këto parqe janë dhe të majtë dhe djathë kështu që e vetme gjë që i garantoj është pavarësisht opinionit tyre shkoni dhe votoni. Po ky do jetë një qytet që do t'ju shërbejë të gjithëve, edhe nëse nuk ju pëlqen gjithë. E qartë, Zot Velia, i të falenderojmë shumë për gjithë, le të themi, mundësinë për të përgjigjur pyetjeve tona, të cilat mund të ketë qenë dhe disi ngacmuese, por gjithmonë nga njerëz që duan Tiranën. Edhe shikoj gjithmonë më mirë për qytetin. Nëse faleminderit shumë, nëse nuk ngacmojmë njëri tjetrin dhe nuk provokojmë debat, do thotë që s'kemi për çfarë të flasim. Fakti që kemi kaq shumë për të folur dhe që ha kaq shumë debat është një lajm i mirë, dhe për ata që punojnë media, edhe për ata që duhet i shpjegojmë këto gjëra me zell për ditë. Shumë faleminderit, ju uroj një ditë të mbar. Faleminderit, ditë të mbar punë edhe për ju.